një pjesë qytetarëve po ankohen, një pjesë e punëtorëve me cilët ju punoni po ankohen, donatorët po ankohen, ambasadat. Sonte në jeta në Kosovë do të ndeshni. Cilat janë rrëfimet e punëtorëve, antarëve e ish-antarëve të bordit, menaxhmentit e qeverisë se çka po ndodh në ujësjellësin rajonal Prishtina. Cila është përgjigja e qeverisë për letrën e dy ambasadorëve që kërkuan shkarkimin e bordit të ri dhe menaxhmentit të saj? A ka keqpërdorime në ujësjellës dhe pse? Kan kalu 5 vite, ai rezervuar ende nuk është në funksion. 2011, 2000... Thjesht 2016 jemi. Tani, do atë 5 vite kanë kalu, ai rezervuar ende nuk shfryzohet për destinimin që e ka. Pse? Sepse, kesh menaxhimi projekteve. Po të ishte menaxher i mirë, sigurisht, bordi drejtorëve nuk do të shkartoni. Se sidomos, Zotin Vata e ka shkarku dhe arsyet presore. Shkartimi që Zotit Vata janë për keq menaxherin. Po, jo, jo, në gjë tjetër për keq përdorime. Nuk pa akuzoj, une publikisht po e tregoj, Zoti Seladin Atkocieri ka një padi nga ujësjesi Prishtinës. Qfar telefonash kishin marë esh antarët e bordit e qfar mund të marën këta të rinjt? S'kemi u blet telefonin? As kanë me qenë, jo. Edhe nuk kemi u blet? S'kam u blet, ti jeshi sigur. Jene sigur që kjo bord, a me ndoni që kam u mojt kjo bord nëse që blet në telefona? Jo me shumë i sigur që kam u mojt puna. Nuk kemi u blet, iPhone 6. Kam u mojt puna ime, 6S. Na shkarkujnë ato jo e neve. Po mirë, veç a ju ka dhënë telefona mobil juve? Po. Po, në ka dhënë tek mas që 1 vjet e 2. Qfar telefona? Samsung 3. Po këta 3 kanë morë iPhone 6. Jeta në Kosovë, sonte, me njëherë pas lajmeve të RTK-së.